Deri këtë momenti që sot ka përfunduar, kemi marrë shpresë dhe bindjet plot, që ne do të jemi ata që kemi qenë, të zbatojmë rregullisht gjithë normat për rrugën dhe mirë administrimin e gjutisë në shkallë vendi. Me këtë rast, me qenë se mu dha fjala, unë do të them dhe të falënderoj përzemërsisht, jo vetëm me emrin tuaj, në emrin e gjithë gjutarëve, jo vetëm pjesëmarrës, po të qojmë zyrin atje dhe të ata që na ndihmojnë me një vëmendje të madhe, sepse ne gjutarëve në shkallë republike po na bëhet një padrejsi. Dhe këtë padrejsi, unë do t'i lutesh Zotit kryeministër, duke i urur gjithë mirat, na ketë në konsiderat moshën tonë, rregullin tonë, gjitha të mirat që ne i kemi sjellë dhe shtetit nëpërmjet kotizacioneve tona, nëpërmjet zbatimit ligjshmërisë. Por këtu do të ndalem pak se ministri i mjedisit ndryshe nga që kemi menduar, na doli ndryshe. Është për të ardhur shumë keq, sepse jo vetëm që nuk merr mundimin ta kthejë në një shkres ose në një përgjigje të shkresave dhe të ankesave që kemi, por më keqja është se na kanë lënë kaq pa dorë sa ne këtu kemi do vazhdojmë. Që anë kohëmi atje, na jepet mundësia të gjithëve.